Akset nacionale, por edhe ato rurale, janë të kalueshme pavarësisht situatës së rreshjeve. Sipas përgjithësit të sektorit të mirëmbajtjes pranë autoritetit rrugor të Veriut, Zef Gjergji, rreshjet e dëborës thotë se ka patur vetëm në rrethin e Pukës, por pa krijuar probleme në qarkullim. Rreshjet e ditëve të fundit nuk kanë krijuar ndonjë problem në rrugt të akset nacionale, si administrojmë ne. Ka pas rreshje bëhet në rajonin e Pukës, por pa problem për qarkullim rrugor. Të dhe shi situata është në kontrol, kontaktet punojnë. Për shkak të rëshqitjes dhe rrëva, kërësisht është shkoder qafqil puk, që e mirëman në projekti Bankës Bonorë. Kësë në akset tjera, në qakën e shkodës nuk ka nëj problem në rëshqitjet. I pyetur për rrugën e Dugagjinit e cila vijon të jetë bllokuar, Gjergji tha se nuk është përgjegjësia RSH-s dhe kjo e fundit nuk ka përse të ndërhy për akset që nuk i takojnë. RSH-ja ka ndërhy vullnetarisht në akses, nuk ka shaksë si vendori RSH-s. Në bëj kërkesë për emergjensa dhe për prefektit, në zhbloku, të shi nuk e di. Nuk ka se si me pas bashkëpunim në vullnetare, se janë me, i ta rrugë mi marë me kontaktor. Kontaktor janë përcendrum të kontratet e vetë, ata s'mund të lanë kontratet e vetë mu marë me... Kusën me pas me, në rast të jojnë, në rast të emergjensë është mba, ata bashkëpunurin e mund të japin makineri. Ndonë se ditët e fundit ka patur rreshje të konsiderueshme si pas autoritetit rrugor të Veriut, as një rrugë nuk ndodhe të blokuar.